Taulan Sanahmeti i komandohet në kryet të kadastrës në Vlorë. Pas dore që e se Lona Hodajt, Sanahmeti është komanduar këtë të mërkur në këtë institucion. Taulan Sanahmeti, pak ditë më paru e mërua në ndrejtori kadastrës dhe që do të mbulon të sektorin e legalizimeve. Pas dore që e se Hodajt a ishtë komanduar në kryet të këtë institucioni gjatë kësaj të mërkure, nërsa vjen nga Tirana. Nërka ishtë të martën dhe dore që e ndrejtoresha institucionit e Lona Hodaj, e cila u e në kryet të këtë institucioni, në 19 shtator, jo më shumë se 20 dit në kryet e këti institucioni, hodaj dhe adoreqen, së bashku edhe me zvendës drejtorin, Krenar Gjemali. U duk se e mërimi hodajt më 19 më shtator, do të mbyllë të rokadë në institucionin ku pushuan 6 juristë dhe u parla e mëruan me vretje, 19 të tjerë, por nuk ndodhi kështu. Shkaqet e doreqe së hodajt mbeten endet paqarta, por gjasat janë të mëdha që kanë lidhje me problematikat e mbartrua të pronës, nërkajq në kadastrën e vlorës këtë të mërkurë, është komanduar në kryet e këti institucioni, ta u lanë Cana Kmeti, dërsa pritet të mësohet në ditët në vimë, nëse Can Ahmeti do të qëndroj gjatë në kryet e këti institucioni, apo do të jetë thjeshti komanduar dhe do të emërohet një tjetër drejtues.